Oğuz Celal. Oh hadi buyurun hadi. Oh hadi Muhammed'im. Oğuz Celal'a kovurum. Re Musuçu. Oh hadi bir seviyen hadi. Ayet Yüşe. Olay mı yemem. Apollo olur. Olay mı yemem abi. Yüşeni. Hani mi yer? Mir be mir. Fakat bir yat Yüşeni. Mir yerine başlaştı. Yuh. Olay mı yemem Muhammed'im. Bu. Ela sayımetim bati dostetem. Se vallahi ve kumeyciyetim ne pakatan. Ay Celal. Lides kam ama doğut bese kamu ihtiyatır inşallah kamu ağırdı. Ha inşallah ben. Yani. Bu ne şiş kadı işte mi tam? Ha fol. Bu ne zor ve paf. Yo maz vere zor şkaj çfar zor eti veş fol. Ne dü lira kışa muyt mi mi zan? Şkaj të fol bile. Për tre dit të kthej. Çik şiş mu se ban lav. Çe? Dü lira. Çe dü lira. O mu se ban lav veç për atat të şkaj të fol. Una çona procesi pun me këto lirat. Ja. Shire, mune e kam amanet penisit. Në qësa është problem? Si, o, hadi. Qeta, o, o dull. Si, aje që shë dull. Aje mirë. Apollo, o, shë lega pati. Hadi. Valaj që. E që të... Ha? Qëki? Sa që ishtë në gjantë, më ngutës, më trejnë. Po, hec be rejtë ati. Hec, ma vedin të, hec. Izen të rejtë. Hec. Selam, o shpi. Ale. Ajde. Dyrë për cilë që a gjerë. Dyrë për cilë, shka Muhammedin, ka e nisë tu me gjithë qef ka në diçka, mos ja ki morrinin helbet, e nisit, ha? Pa jo, vej s'ka, shirë, po t'kallzoj diçka ama, se nuk e di kur kush, ha? Kur ke e nisi në sila për e ushtris, po? M'kallzoj, për afërsisht që të dit i bje që ka me orë. Qaj t'u folë, edhe? E zguzoma me mor pare pi babës se, e ndjenaj, me njeri kujtohet. Po, po. Kështë të Gjelali, se e njësi kur pa të shku atër, i pa thonë Gjelalit familjen ty po të ala amanet, e kësha mora një 2 lira, t'ja që një paket e njësit, dvere me të shatreja. O, oh, hajde për herë, vallaj, bashkë u gëzova. Shiko dvere, barma një haber. U, sas bej s'ka, a ka problem. Qire, unë po shkoj se qull ka me më boshi i vide këtu mëjtë. Hec, hec, hec. Mas mirë ti, hajde. Hajde, mos harama kalzu, ha? Hajde. O, Muhammedin. Po, hoj. Hajde be djallë pak të unë qëta. Unë që be djallë. O, baba. Abre djallë jem. Zdo shta me thonë, po. Që trinet gjumë s'kam bre. Helbete, a keni dishka për enisin a jo? Abe, baba, re rahatë. Se s'kena veshna djallë në ushtri. S'ka ku shkon, ka mu këthyjaj, rrera hati. E ja, abre djallë jam. Ty është bre më së më mërzit. Ne jemi pra bashk. Aj vetëm ashtë atje, o djallë jam. O Bob, ajo është i gjinshëm. Më së mërzit për atë. Ti shtriju mas i kane i lodhshëm, shtriju pusho, më si banë të keq vetit. Nas ty ti kena krejtet jo, Bob. E mësë nga banë mundi i neve krejtve keq. Shtri u pusho. Ti shiri që ato spejcat. Pa kësha një gjallë. Në borë. Voj motër! Hajde vla, hajde! Po shka kështë bu me modrë, më gjithaj! Vyr me tesha që i kështë lau, si s'lave tesh pa lape, që të dhikë po shka, që të shë dhe të palju. Po shka të dojnë. Vala be vla, dula, ku pëngon e ku s'pëngon? Me shku të kroj t'i s'pëmle, qështu edhe mund të na pëmle dhe në krejtë sejnët? Abe, mutër, dula
Çka prit pi dulës ti? Ja, motër. Deri sot, masë ma ke morë ftyrën, kur dush, shko më shuj. Se pi dulës, çka prit, ati ja kom lehe. Po, si në la nona, edhe baba në la, se më zbonë edhe i te për pak me ta. Qa me bo me ta? O vla, ata bëj një kafe? Oj, motër. Po më imash me motërve, se valla oj bash më pike, po kaj pasha do të ishe që i kështë lo, edhe këtë që të palju, më dhim të që... Re rahate, re. Po hajtë marra ma një për, hajtë. Vacinur. O, hajde i skajde. Po, si e vacinur. Zebra je mirë. Po, mirë dhe mirë, farbet. Mirë. Valla, ebe, ka po të shof ti ma shon malin e babës, be. Po, hajde, be, bjell që... Sa mua betin e kini pasat. Po, bre, po, bre, po, që bre shpim, se s'po djel be izg, bre. Ah, bre, izg. Kër ma përmen babën tam. Pas di ja okon njeri, be, okon. He, po. Of, qiqi. Që mishti në mërzijet edhe pak ma tepër, pak me kam për gjallin e nisi në mërzijet. Po ha, be bacinur se pa. Ka shku e shumë ta, ka metja dhe pak ta ka metja. Po dhua? Po be qisho, bile mirë që ka shku pak janë da pak me atë gjelani se edhe nuk ma donë kogja qatë zemra qatë gjelani dhe qish. Jo që është njashta një kja ma mu zemra s'po ma donë heqë, të ka zi drejtë. Po isk, që to je gabim. Gabim i që. Pse dhe vëtë? Po Gjelali edhe nisi vesh ka se në vlaznue. Ja kam lakmi. Halal bre Jukov, nuk ban që shto. O isk, hajde njerë për të mirë se po datë ka modini qok ku kam rinili. A ti kokësha? Vëllu. A o sa më ke tutën? Që ti mu përsh zotë? Valla, prej sot në kalon Gjelali me mushë u të trojën. Përsh zotë? Hitë së një ofta, valla, shumë pas të ndryshu. Asone, valdoj. Po tre vjesë të kom pa. Qëka i të bu? Valla, që i rrët të trojën? Mirë, valla, bashkë qëkoj t'i kaldoj t'aksaj. Mos, mos se halon, shpes jem konë, kërkush se din. Aha. Vesh qëkoj në shpi, për shëndetna me babën, edhe e qëj Muhamedinin të atire për bukë. Se saj bukën pa Gjelalin, ose hiq më si kalëzë se ndështë ta unë e vima vonë. E po Anika. Hajt e një. Uaj motër! Uaj motër! Po hajde be motër be... Hajde shtërma të bukë se... Valla grep jam, sot. O, vla,
A e disa punën e kom pasë sot. Po, be modhe. A e disa jam lodhë. Hajte, vla, se për një saat bëhot kismet. Po, në be modhe, qyshtu është, isa shpër. Qysh, more, të njëherë e bën bukën, basën e bën punë të shpijes. Po, Gjelalit ka lazru se... O, du, më konti ma i mirë, thot njëri. Po, ti ma dëmbejli i shpijes, edhe këshirë me pëshirë që të fitë në mishti. Ani, modhe. Më po shko pak me flejt, se veni ven se të mëzonë. Hajre po vëzotis. Qishtja, a mund t'ki me flejt, a? Oj, motër. Kja është e ditë se i ka nërë ditët marrë dhe nisi e atonit sin fera. Po s'ka faj, valla. Ku ki pasi këto shu? Kur si nda? Valave, edhe mund ka mërmalli. Për gurë të tim pas ka marrë malli. Po isha la baba në gjaj që shë kumë lanë. Ha bre gjarë, ka kejve sot, ka hejtë. Ua ba! Shko. Ua ba! U, gjali jem bre, a erdhe, o! Po të kam be babë. Kam i babër, so, o, o, shikër shka. Po që shtë kam a babë? Po mirë be babës. Po e mirë. Mirë, o, shikër shka erdhe. O, so pas kam marë babë. O, po jë më vedin? O, po gjalli jam, o, po gjalli jam. O, aslanët e mi, o, aslanët e mi. O, aslanët e mi. Shuj shti. Babë që shtë kam? Që bre babës, mirë ti të të pritë. Mirë, shikër. Me shnet? Po mirë, që shkër. A je kon mirë? Shikër. Qish pas në lanë që është të më shabar? E keni një dertë një galë. Mi mo bo. Hajde për hajl baba. Falemderit, falemderit, hajl pa. E baba, prej sot ti. Kale nja, kale. Prej sot burri. Ma mon, falemderit. Veç baba ta tham nja. Kanuni shka jep. A i shka se kryin u shtrijen. Nuk ashtë e jaft as për shpi, as për babe non, as për gru. Ti prej sot je burr. Ama, bob, ushtria edhe plisin, ja paska hek. Lebe plisin, pa zhote, shko thirë ma Gjelalin. Hesim ka ma mëllë dhe ata shu, bob. Jo, rriti. Ti kimi shku me thirë Gjelalin, se aj shumë ashtë mërzin dhe. Pa zhote. Au. E po, bob, se edhe i lot, jam. Veç 5 minute, veç shkajta shof, edhe do të vime njerë, bob. Edhe këthenu, bobës, me ungër buk. U kri, bob. E mere të kena Gjelalin. Mamedin, pregatit i shka, Mamedin. Hajde. O, kafe, shu, kafe, shu. Shumë e burë! O, kafe, shu. Kuj e bërë që lalë, bre. Po, këtë kam për dosë, bre. Se për dosë, qështë kam për? Pa, jemi jëtë pashë, zotë. Da, vej, mi, qështë i, ka lukë. O, vlaf, qështë i, pasë, shu. A, tajme që kena mu të ku, veqin. O. E, kom të baba? Kesh, baba më qëj. O, vlaf, qështë. Vallaj, pa, baba, ta shko, shqefe gjelani se u ka mërzit shumë. Vallaj, jam O, mire, aje mire, aje shdosh? Apo t'ngonë, Gjelal? Po, mërzita, balë Gjelal. Pa ishte heron, as kërli kjo dësht. E, mërë Gjelal, nuk është heron, as kërli kjo sa është heron mërzia. Andoha e ti. Uaj, motër! Beri një dy kafe, motër! E, kafe banë, Gjelal. Kafe banë edhe duanë si t'kish. Që, du, që me përdoni, që për më rëj, që përdoni.
Je, be, Gjellabi. Që be, do të kallin sigur. Je, sa shok t'i kom zonë atje. Po? Valdaj, po. Prej ka zvinë atje, o, Gjellab. Jo, rrit me hela. Bo, shabe, motër, motër, be. Turit nëjë vërgjë. Valoj, be. Nërkoshë, be. Kriket në hive atje, Gjellar. O, Gjellar, a kanë ndryshu zakonet këtë katon e jo? Je mërët dost. Tere sot jam konë i doptin katon. Po mos je këthi ti, zakonet i këthem që gjdojnë e na. O, e fort je konë ti sa herve tos. Që me për tokën ti po? Që ka ti për tokën se be? Je, turit nëjë vërgjë. Gjellar. Ma ba në lalë dost jem, shumë i lotë jem. Valdoj prej mërzijes edhe baba, sa jam hullë, tha shkoshif e Gjellarin se shumë u ka mërzit, e edha me t'po. Valdoj pa the mërzit. Ize mu... Hajde meri shte filxonaj, mutër! Mere dullën edhe hajde t'hojnë buk. Jenis, a kja orë t'i rahat, na buk dhe t'hojna, kur dojna. Ti shko knaqim e familjen t'one. Po hajde ve se s'ka lini dhe Gjellarin. Jurit nëjra. Gjela Lizën. Ikon. Destur për mund. Hej, ku ka orë? Erë të stje, më pëshe. E, do s'ti me pas e thosë sa s'ke vlëki nërtë. O vla! Hajdi mutër. Një me te kornit keqës ja ke pashti e njësit. Vala shumë djali mirë është, halal i kopë. E, be mutër, po në dhime s'ge s'ysh njënë. E, be mutër, duanin e mirë, edhe shokin e mirë, dajma këm ditë me s'ge, mutër. Sine ula, ko bujrun? Hajde, hajde bujrun, hajde, mirë se erdhët, hajde bujrun, hajde bujrun, hajde mirë se erdhët, hajde bujrun, mirë se erdhët. O, ko bujrun, opa, sine ula? Bujrun, bujrun! Hajde Gjellal, Gjellal burë bra, hajde. Po, qëshime pasin ura, aje mirë, aje është. Aje mirë, të qëshime, aje mirë, aje është. Mirë, mirë, keç nashtë. Pasin ura, qëshime, aje mirë. Aje mirë, aje mirë. O, Gjellal, mirë së nëjdo, aje mirë, si ka gjantë dasë nashtë. Aje mirë, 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 aje mirë. Falim i ndesh shumë që më nderu të konakin. Mirë se gjete më pasinu. Gjete më pasinu. Merhaba Gjede. Merhaba. Mirë se jetë. Sini, ajni mirë. Mirë, ajni mirë. Ska merhaba. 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 Ajni mirë. Rash nash. Pasinu qëshia? Po mirë, me thamë bre mirë. Mirë. Për vla qëshane, familja, vete. Shë kish nash, mirë shë kërqe dhe e nisi erdhë.
Në ka gëzue valoj mirje. Valla, shqyqë që ka ardhë. Shqyqër bofshi. E shqyqë që ka kuj këtë obligim. Amin, amin. As ke lëkë që agje se... Po, po, ja, ja. Nuk e gajve ke posti me këtë. Valoj po, edhe shumë bro pa ta mërzite, besa. Ti, qifët e gjamija? Qaj e kryesore. Mi mirë të kardhën, kardë qerdat, kardë të tash. Po, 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 po. Bile vëcenur, i ka me të veqe dhe një nuse me i gjejtë. Edhe ajo, edhe ajo. Po shti, pas i ka kryu shtrijem, shti kam drejt, së cëllënder me re, për qikë. Bile kina me a gjejtë një nuse, që kina me ka këtu me. Po valoj, po valoj, po valoj. Opa, kështë që ka një cigaret, jo, gjarë që ubrej, ja pe ka një cigaret. Që e majvohë në bërë, lishti në mu. Nese, nese, e vohë. Vohë të rritë nëjra, po bëtë në urë. Fikin të qefo, diska. Së vizë. A me i dhonë këtia, jo? Jepi, a i kam dhonë lije, i kam dhonë lije, kur erë. Se më ka nërë shokë, më ka nërë. Që babë? Ma me dhe në së më gotë shumë, ma me dhe. Hajde një kallë, që do? Të rritë një rrëgjëra. Bacenur, e ki punu këtë ora, jo? Valoj të thamë drejten, së një kam punu si vjesë kërë që ishtë duhet. Ma me të më përëve një tavull? Se... kam mundu e njësi shumë. E di? Me ma me dinin në dy vjeqë kam e bo. E valoj e fërë së një kam bo hizmet. Shqif që ka njerë dirë që pa kare, po... Po, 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 kur mujsha, kur mujsha, kur u deshle pa tjetër, pa tjetër. Amenis! O, Biska, ka ti këtu? Qaj dole pak qëto me pikë cigara? Mirë, mirë. Abe, atit pas kanë qëtë shpijes me mush uja? Jo, Biska, po. Se ka në shtriti, se ke kritë, se djetë për malim. A, Biska, po shkona? Po shkoj. Dinë ma më ka kafja të vim ka një kafë. Hajtë, hajtë. A venis, a të kemë su veç mujtë të tëfta? Jo, Velma, po, doja mi po bukurit e fshatit. Për malumë, ndryshimet mdhaja. Fushat shumë kanë zbukuru, po mali egr më do kasi vjetë. Mali egr, ama i bin që i tërë kadal kadal. Kret malët janë qashtu. Mushe Elma shpejt, mushe se përna është gjelali bom i horë. Hajtë, ika. Kështu ne qëto, rotulane, rotulane, s'pa më zëgjumë. S'ki gjumë, a? Ja, heq. Veson të adhe qëra natë? Sot së di shka kam. Ti shka pas ke borë që u dire së tash. Unë shumë natë që më të fletë, më vëtër. Se në nashko, bo. Po mi që t'pashë se baba kishë fletë, ta kalzini më abetë. Shka? E kumë vendosë një shpar punë, më vëtër. Hajde, ali koftë. Po du me t'kallzu diçka veç... Ti eshi pregadit... Jo që i për nëjë sentë. O vla, falë shtash.
Mos jena belame na i kanë, që vëllu i nanën. Flebe, pun të belajave i kry vetë, o vlavje. Po du me t'kallzu t'jesh i pregadit, se ku më vendos me marë motrën e Gjelalit Elmën. Qysh? Ja, edhe mos t'kisha pas, vla, vetë që t'njof, nuk kisha thonë që t'je banë këtë punë. Mo, vla, mo, mos e na i merë ftyrën, mo. Ty ma mirë t'bje vraj Gjelalin, edhe me e marë ma mirë qikën, se sa që shishtu. Su mbje me t'thonë ama, marë e t'koftë. Nuk t'thash me më dhonë mentë. Thash rej prega ditë. A Gjelalin ndarë t'burë, vesh vjen ma banë për hajrë. Po që e be babën, ma mirë kështu në t'alu pe babën, nashta ta jep? Jo, vla. E një Gjelalin shumë ma mirë se tje se krejt ka t'unë. Nuk ma jep. Kështu ma mirë unë je grabiti dhe korit në onë, ajna ta kalzoj bërnin e vetë. Unë e Elmën grujdu me pas të njëtën. Por hajnë mi thonë kësaj pune, po. Meno pak edhe për babën, sa dhe babën e korit. Kër i kom hinë kësaj pune, ma me din, krejt i kom menu. Unë të ashti rrej prega ditë, edhe momentin që ka me prune Elmën shpe, mos ga bom e mdallë ti për shpije. A u mërë vesht? A u mërë vesht? U mërë vesht. Hajde, fleshtash. Që tash bash pas në me fletëm. O Dull! Dullo! Ha, motër? O Dull. Ha? Me t'kallzu t'i shka i thunë Gjelalit. Jo, ben motër. Në i narikje tima nërës. Ndo shëtë këmë nërvëzu në erë, po... Zemra e vlajtë gjithmonë rritë për motërën. O Dull. Qka ta mërë menja për e nise? Shumë gjalli mirë. Bile, kur dërë me Gjelalin, musë së marë i shpesh. Ama, veç kur folë me të hajgarët, kënaqëna. Ska gjallë matë mirë, vëllë. Pse, a ka vetë nëjë shoqë edhe, qka? O Dull, o vla, për vetë jam të dosh me marë. Po, zotin, më së rëtë se unë e di. Këshyre, Beki, unë jam të dosh me hiti, këshyre shka thu! Ja, vëlla, burë më të mirë sënë kime gjejtë. Këshyre, kur t'vje Gjelali, merë jam mejnë në najqyshë, unë në qatë kodë du me dalë. Ani, mëtër, veç, di që unë asë këmë mi, asë këmë pasë, ka me mvra Gjelali, mëse me. Rëti rahat, ani rri rahat ti veç. Me shku ditën Gjelali seva tani. Me shku natën Elmë si bëj problem. Kërë se kesh po shkoj ditën më mirë dhajtë. Në pik ditës ka me marë.